Rikthehemi edhe një herë në studio të ndruar shikues, do të flasim në vazhdim për promovimin e një libri që është bërë këto ditë, është një libër jashtëzakonisht i rëndësishëm për studentët, studiuesit e drejtësisë e juridikut. Në fakt është lënda më e vështirë në fakultetin juridik, është ajo lënda që gjithmonë i dëgjojmë ata që studiojnë në fakultetin juridik se thonë se o han shpirtin pak a shumë. Është fjalë për e drejta romake, librin që na e sjell profesori Kadri Kryeziu. Mëngjesi mirë se erdhat profesor. Mëngjes. Lënda e vështirë sa dush apo jo? A e tash kështu... Varë të mësën, ju thoni. Por studentë janë që e mësojnë edhe e te kalonjë si. Po është tirë gjithashtu për shkruajtur për këtë libër, gjithashtu se më thatë që ka pasur gogja sfida për ta silë. Ne kemi bërë një libër Doracak, që u edhe Doracak Universitari, cili është shkurtuar dhe tëtë nga libra tjera, të se në maherën e kemi pas një libër me më voluminoz, tash është një libër praktik, pragmatik, të cilin është shumë i kapshëm për student. Doracak me 260 faqe? Pa, është që vëtë Doracak Universitari, për shkak se nuk ka diçka të zbuluar të re, po kjo është e drejta romake, recipuar edhe më herë, kështu që është e përbërë edhe për i librave tjera, e është e nevojshme për studentet të cilë të ka nevoj dhe të të studiojnë. E libri, në mëndonë, kjo tekst është për vitin e parë të studimin e bachelor. Po, ju thot, e keni thjeshtësuar, nëse mund të them, e keni bërë më praktik, më të kapshëm, edhe i keni futur ato gjërat elementare që duhet i mësojnë studentët, apo jo, edhe ata që pretendojnë për qenë jurist, për qenë brenda sistemit të drejtësisë, për gjithësisht, apo jo, në ku të qovë. Po, është ma i thjeshtësuar. Kështu u thadhe në promovim, kështu u vlerësuar? Do të po vlerësuar ma i thjeshtësuar, është ma praktik, ma i kapshëm, në kusht i rëndë, për shamull, është i përkëthyër, është dhe gjuhë, ka dhe gjuhë latine, por është i përkëthyër gjuhë shqipe, për këtë arsye, ma herë nuk ka qenë përkëthyër në gjuhë shqipe, ta shë të thënë e latine jenë të përkëthyër në gjuhë shqipe, kështu që jenë ma të kapshëm për student. Atë librin bazik tash mund të mësojnë gjitha ta që kanë interes për të thëlluar më shumë, apo jo të e drejta romake, po me këtë e kalojnë provimin. Po e kalojnë provimin, me këtë e kalojnë provimin, për dyshe ka autorë shumë që kanë shkruar drejta romake, edhe në Balkan, në Evropën Juglindore, po ashtu edhe shqiptarë, po ashtu edhe autorë tjerë, por kjo është një libër e cila i dedikohet kryesisht studentëve të Universitetit Prizrenit, Universitetit Publik, por edhe studiosve tjerë edhe studentëve të tjerë. Unë e konsideroj se kemi bërë një punë të mirë dhe objektivi i këtij libri është që studentët të mësojnë, do thonë, për të drejtën romake, lindjen e drejtës romake, shtetin romake, është mësohet për shkak se kjo ka zgjatur, do thonë, periudha e zgjatjes së drejtës romake ka qenë mbi 1000 vjeçare, në të cilën është mësuar në mënyrë efektive dhe sot ekzistojnë se mësohet për shkak se ka baza themelore të së drejtës dhe ndërtimit të shtetit sklavopronor, në të cilën është një eveniment i rëndësishëm për studentët me pas se si ka funksionuar shteti në Rom, po ashtu edhe drejta Romës, e cila ka qenë një drejt konfuze në e qurë, për shkak se nuk ka qenë vetëm një drejt e shkruar, por ka qenë të drejt e pashkruar, një drejt e cila është përzaktuar në të drejtën fetare, në të drejtën morale, të adetë e zakonë dhe në të drejtën e shkruar. Po këtë edhe njërë të ajo esenza, të thjeshtëzimi i kësaj materin nga një diçka që është shumë e madhe në këtë që ju e keni sjellë. A është edhe kjo një farë sfide për të identifikuar që mund të heqesh e që duhet të lënë, që është bazike, që duhet të mësojnë studentët? Po, për të shkruar këtë libër dhe të dërshdash kod, unë ka shku 3-4 vjetë të cilët kam përnuar mirë intenzive, dhe i kam larguar disa pjesë të cilat i konsideroj që nuk ka qenë shumë të rëndësishme për studentet, i kam lënë vetën pjeset më të rëndësishme për studentet, se dhe të jenë të kapshme edhe me qenë më të rëhese. Në kuptimin dhe më thonë psikologjik kja ka ndikuar keq të studentet, o tashe të tje e konsiderojnë si njera prej lëndeve. Nuk është më lënde me vështirë, por është njera prej lëndeve të fakultetit të juridikë të studentet e konsiderojnë që është e kapshme edhe kanshme. Edhe kemi gjithashtu parasysh që studentet nga kjo materi tashme e thjeshtëzojnë edhe më tepër. Kanë kështu prirje për të shkuar të drejtë të zimit. Kanë shkrua këtë libër, kanë qenë shumë, dhe më honë njëra për e tyre, pasi që jam profesori së drejtës romake që nga 10 vite, që ligjeroj, dhe gjithë profesor ka detyrë, dhe më thonë, moralet, detyrë intelektuale dhe shkencore që studentët të ofrojnë nga një libër universitar për studiuar, kështu që kjo ka qenë edhe motivi që unë të shkruaj këtë libër, pas taj motivi tjetër ka qenë të bëjmë më pragmatike për shkak se ka avancuara teknologjia edhe studentët të tash nuk janë sikur studentë e marrëshëm kanë qenë. Tjetër ka rëndësishme kjo drejta romake është sepse korespondon edhe me të drejtën zakonore dhe më thonë shqiptare, me drejtën zakonore shqiptare, janë dy
përfasues do të thotë perandor të drejtës romake, të cilët kanë qenë që konsiderohen se kanë qenë me origjinë ilire, Ulpiani dhe Justiniani. Ulpiani ka dhënë rregullat më të rëndësishme të drejtës në përgjithësi botërore, kurse Justiniani ka bërë kodin e Justinianit, i cili është një kod shumë i rëndësishëm, ka qenë një kod i rëndësishëm se populli ose qytetarët romak janë kanë zbatuar në jetën e tyre juridike, politike, ekonomike dhe sociale. Ky libër është obligativ për studentët e Universitetit të Prizrenit, apo jo? Po. A mund ta marrin studentët e fakulteteve të tjera? Nuk e di, është obligativ, si më thonë, a mund mësojnë, a mund ta japin provimin studentët e juridikut të Prishtinës, Gjakovës, Mitrovicës me këtë libër? Ky është njëri prej librave, domethënë se librin drejtë romake kanë shkruar autorët shqiptarë, domethënë nga Shqipëria, Maqedonia, kështu me tjerë, sigurisht. Bazueshmëri në që e kanë vendosur në këtu, por është njëri prej librave, nuk është i domosdoshëm në të kuptimin me imponuese dhe në por është mund mendoj se studentët e morën për shkak se ka, domethënë, ullimi është më i vogël, është më i kapshëm. Jo, e kam, a mund ta japim provimin me këtë se për çka mund të lexojnë, nuk i ndalon askush për një gjatë lexojnë, vetë janë studentët që janë të gatshëm. Ju them se dhënë kërë për një gjashtë lot, për shembull mund të marrë edhe këto me dhon. Në fakt çfarë studentësh po dalin nga juridiku, profesor, se edhe para praktikisht para se të fillonin bisedën, ju pyeta, ka shumë studentë që studiojnë juridikun, ka shumë të tillë që na dalin me diplomë, çfarë janë? Unë mendoj se kur ka kuantitet ka dhe cilësi, unë po mund të flasë për studentet e Universitetit të Prizrenit, kemi student shumë të mirë, të mrekullueshëm, të jashtëzakonshëm, të cilët mund të sot e kësaj dite të jenë të barabartë me studentët jo vetëm në Prishtinë, po edhe në Evropë. Po, apo problemi është shumë se që kemi mundësi të sistemojmë? Po, varësisht tash prej punës si e bojnë, se regjistrojnë për shembull me dhjetra, qindra studentë dhe sa diplomojnë të shohim aty. Dhe më thonë, kjo varet prej kuantitetit dhe kualitetit. Kur ka kuantitet, ka edhe kualitet, dhe më thonë, në punë. Ne kemi qitë gjeneratat të reja të Universitetit Publik të Prizrenit, gjeneratës edhe kanë pas suksese dhe sëtë janë në magistratura dhe doktoratura në Prishtinë edhe mëtej. Po, një jurist i mirë mund të gjithë vetën, apo jo? Absolutisht, në mendoj që një jurist i gjuar, të se ne i quëm jurist elegant, të më thonë, jënë ata juristë se ka mundësi të gjithë vetën, përshka se Kosova ka nevoj për drejtësi, dhe drejtësia është korrizi i një shteti. Ne kuptojmë dhe për këtë arsye, në botën përindimore, juristët kanë shumë afinitete dhe kanë përparësi, dhe më thonë, në shtetë, përshka se qytetari, kur juristi është i gjuar, shteti edhe sistemi juridik është në regull, atëherë qytetari flan i qetë. Kështu që nuk ka nevojë për dekurajim për gjithë ata maturantë që dëshirojnë të studiojnë juridikun, dëshirojnë, kanë pasion, kanë prirje, e shohin veten si gjyqtar, prokuror, avokat, nuk e di, nuk ka nevojë të dekurajojnë, të studiojnë drejtësinë, por studimet duhet bëhen kuptimin më kuptim plot, të jenë më të veçantë, atëherë nuk ka nevojë, domethënë nuk kanë probleme për jetë. Unë i garantoj atyre, të se juristët zgjuar, që nuk ka nevojë. Ka mundësi, hapësira të jashtëzakonshme, fusha të jashtëzakonshme, që të gjinë për shembull të punon prokuror, gjyqtar, punon pastaj avokat, punon profesor, punon noter, punon administrator përgjithshme, sekretar. Përmbarues tash i kemi. Përmbarues, të gjitha domethënë ka fusha të jashtëzakonshme me fakultetin juridik, ka fusha të jashtëzakonshme për punë në shtetin e Kosovës. Edhe në për kompanitë ndryshme, janë domosdoshëm juristët. Edhe privat, domethënë ka mundësi çdo departament, çdo kompani ose çdo institucion, domethënë person fizik apo juridik që është në ka nevojë për një jurist për shkak për të drejtën, sepse e drejta është domosdoshme, domethënë shtet. Po sistemi nuk është se po na funksionon edhe shumë mirë, profesor. Po nëse konsiderojmë ende ne jemi në fazën tranzicionit, atëherë kemi gjenerata të vjetra, gjenerata të mesme dhe gjenerata të reja, jam duke ardhur gjenerata të reja, jam shumë i lumtur. Që po vinë më të mirë se ato më të vjetra. Janë më të përgatitur në aspektin intelektual, teknologjik, në aspektin edhe gjuhësor, kështu. Ai kanë guximin më shumë se gjeneratat më të vjetra. Kanë guxim më shumë, kanë njohuri më shumë, janë më të përgatitur dhe ne mezi po presim që të vinë këto gjenerata të reja të vazhdojnë domethënë me sistemin e drejtësisë në Kosovë. E mund ta falenderoj edhe në emër domethënë publikisht edhe qeverinë amerikane, domethënë me profesorët të vetë që i kanë këtu në Kosovë, se kanë ndihmuar, është duke ndihmuar gjitha universitetet publike, respektivisht Universitetit Prizrenit, që studentët të përgatiten për të ardhmen. Po ndrimi i gjeneratës, ato thotë domosdoshmërisht që kemi të ndrimin e sistemit, apo kjo gjeneratë e re përshtatet këtij sistemi edhe punon sikur ata që janë brenda sistemit. Se duhet të ndryshoj diçka, se kritikat e vazhdueshme kemi për funksionimin e sistemit gjyqësor. Duhet vetë të ndryshoj koncepti dhe mentaliteti i punës, për ndryshe aktet normative të cilat sot funksionojnë ose ne që e shumë drejtësi të drejtën pozitive, është në rregull dhe që ajo duhet të mos respektu në masat e konsiderueshme dhe nuk kemi të fortë lashe tjetër.
Po ju thotë që mezi po prisni të vi ke gjenerat, ta zanëse gjeneratën e vjetër edhe të ndryshohet diçka në këtë aspekt. Ndryshohet për shkak se gjenerata re edhe njihen me gjuhë të huaja, edhe njihen me literaturë të huaj, edhe njihen me konceptet të huaja të punës, me sisteme të ndryshme dhe atëherë marrin përvoja të ndryshme ndërkombëtare dhe ato përvoja fusin në Kosovë. Kështu që gjeneratat e reja janë më të përgatitur se gjeneratat e vjetra, fatkeqësisht sistemi ka qenë i tillë, nuk e fajsoi gjeneratat e vjetra, por unë besoj se me të ardhmen afërt do të kemë juristë të zhvuar. Por nuk është se bëhet pritet shumë shpejt pasi kjo, se jo të gjithë menjëherë dalin pension ose e lëshojnë sistemin. Jo, kjo është për mënyrë, ne quajmë të tranzicion i drejtësisë, është në mënyrë graduale, step by step, do të thonë shkallë pas shkallë dhe besoj se në të ardhmen afërt do të kemë një pleadë të mirë të juristëve. Profesor, faleminderit që ishit në studion e programit të Mëngjesit. Urim edhe një herë për librin. Unë e di që jeni duke punuar sigurisht sepse ky është e mbetëm pa folur për librat paraprak, po kemi folur. Është libri i radhës juaj. Tazia ishte imi. Edhe unë gjithashtu. Të nderuar shikues, të përmbyllim këtu me këtë pjesë, shkëputemi tani nga studio e programit të Mëngjesit. Është koha për të ndjekur edicionin e tretë të lajmeve për ditën e sotme.